Përshëndetje miqtë të Ekspresit. Konfiskimi i pasurisë së fituar jashtëligjshëm, parashkrimi i lëndëve, raporti i prokurisë me media janë disa nga çështjet që do t'i diskutojmë sot me kryeprokurorin e prokurisë themelore të Prishtinës, zotin Imer Beka, i cili ka 7 vjet që udhëheq me këtë prokurori themelore, më të madhe në Kosovë si nga aspekti territorial, po ashtu edhe nga numri i lëndëve. Zoti Beka, mirë se keni ardhur. Mirë se gjej. Po nisim me raportet mes mediave dhe prokurorisë. Krejtërisht AZ Këshilli Prokurorial i Kosovës ka miratuar një rregullore e cila ende nuk ka hyrë në fuqi, e cila rregullon shërbimet e komunikimit publik. Kjo ka shënu po ashtu një regres në hapje në prokurorisë themi me publikun, me që ka pas centralizim të informacioneve dhe prokurorët e kryeprokurorët nuk janë ashtë të lirë të flasin me media si që ka qenë më herët. E jeni konsultuar ju? E vërtet është se është ndjerë rregullore e re, e cila do të hynë fuqi me 1 maj 2019, dhe e cila përcakton dhe rregullon mënyrën e komunikimit me media të sistemit prokurorial. Në përgjithësi dhe të prokurorive dhe të prokurorëve të rasteve të veçanta të lëndëve. Kjo rregullore na do ta kemi në përdorim. Unë mendoj se ju ka dhënë hapësinë, unë sa e pash, sepse ende s'kem filluar me apliku, ju ka dhënë hapësinë edhe prokurorëve dhe kryeprokurorëve, edhe Këshillit Prokurorial, po, në veçanti e ka përcaktuar kur është fjala për koordinim për raste të veçanta. Këtu Këshilli Prokurorial si duket e ka pasur arsyeshme që për këtë raste të bëhet një këshill koordinues i cili do të analizojë mirë se çka duhet ose si duhet të raportohet. Megjithatë, nuk ka jep një definicion se çka janë rastet e veçanta, dhe aty mandej mund të ketë rastet e veçanta të ndryshme. Ndoshta ju duket, po unë mendoj se konkretisht e marrë shembull prokurorinë tonë, na vazhdimisht kemi qenë shumë të hapur ndaj mediave dhe për çdo kërkesë të mediave jemi munduar në çfarëdo mënyre me informuar që në një mënyrë që puna jonë të jetë sa më transparente, sepse mendoj se vetëm ashtu na punojmë më mirë. Do të ndikoj kjo rregullore në çështjen tuaj ndaj mediave, do ta ndryshoni disi apo? Unë besoj që jo, se meqense ende se kemi filluar aplikimin, po mendoj që për kur ka nevojë të komunikimit dhe për raste kur nuk pengon hetimet, besoj që çdo prokurori dhe çdo kryeprokurori ka mundësia me komunikuar me media. Pavarësisht do të thotë kësaj rregullore. Një çështje tjetër në Këshillin Prokurorial të Kosovës që është hapur, jo në mbledhjen e kaluar, po në një më herët, ka qenë çështja e konfiskimit të pasurisë të fituar në mënyrë të jashtëligjshme. Është një çështje e cila përmend vazhdimisht nga zyrtarët Bashkimit Evropian me që ka të bëjë me rastet e shënjestruara. Në këtë mbledhje është thënë se kërkesat e prokurorëve si të specialis ashtu të themelorës nuk janë mjaftueshëm të arsyetuara dhe për këtë arsye nuk po ka zbatim. Si e vlerësoni ju këtë, a qëndron kjo dhe a keni statistika? Në statistika majmë, unë besoj që kryesisht shumë e madhe e konfiskimit do të jetë në prokurori speciale, mirë po edhe prokurori themelore, siç është prokuroria jonë, kemi situata kur ka konfiskime, dhe konfiskimet janë të rregulluar mirë me normativen penale, që domethënë se nëse janë dyshoj se janë kryer me vepër penale, ato do të bëhet kërkesë për konfiskim. Tjetër është si e vlerëson gjykata dhe sa janë ata të gatshëm me aprovu kërkesat tonë për konfiskim. Po, megjithatë, a janë ato mjaftueshëm të arsyetuara apo jo? A keni ju edhe kritika ndaj vetës rreth kësaj çështje? Unë mendoj se te konfiskimi kur nuk ka mjaftueshëm, unë mendoj se o procesi i ri që nuk ka aplikuar shumë më herët, tani kohët e fundit, vitet e fundit, jemi në proces të rritjes vazhdueshme të masës konfiskimit. Në çfarë problemesh ballafaqoni? Do thotë cilat janë ato më të shpeshtat që ju pamundson që të argumentoni? Po meqense se vendi ynë akoma nuk ka legislacion që bën konfiskimin e pasurisë për mungesë preardhjes, të arsyeshmërisë preardhjes, ne momentalisht kemi mundësi vetëm nëse pasuria është kontribut i krijesës së vepër penale. Kështu që në të raste na kemi mundësi ligjore dhe gjykata është ajo që bën vendimin meritor. Ka pasur një debat mes gjykatave dhe prokurorive sa i përket parashkrimit të lëndëve. Gjykatat kanë thënë që prokurorët po i dërgojnë me vonesë nëpër gjykata. Sa qëndron kjo, ju keni reaguar rreth kësaj? Megjithatë ka raste që zvarritën ndoshta në prokuroria. Meqense drejtësia është vetë komplekse,
Unë mendoj se këto po një gabim në interpretim, sepse një dhonë në një agjensië informacioni është dalë se jenë hudhë landë për shkak të kualitetit dhe pa arsyeshmërisë, pa fakt, nuk i ke mujtë na me faktuar statin. E vërtet akon nëshë se, kër i kemi pa, statistikat ka dalë se ato landë me numër të madhë, jenë parashkruar në gjykat për arsye të ndryshme. Unë nuk du të asë gjyqtarët edhe gjykatën, po mungesa e gjyqtarëve të mjaftueshëm, do më thonë, e bjen deri te parashkrimi i vepra penale të cilat kanë dënshmërinë më të vogël. Sepse edhe parashkrimi është më afat shkurt të veprat penale me dënshmëri të vogël, ose që nuk janë vepra trauma penale. Janë bërë statistika rreth kësaj, do të thotë që dihet se ku vonohen, a ka statistika, keni ju ndonjë numër? Unë edhe herë kom thënë se procedura gjyqësore është më komplekse, e më zhvillohet shumë ngadalë. Te na prokuroria, me qenë se kemi ndihmë edhe policinë, hetimet i zhvillojnë shumë më shpejt dhe aktin akuzues e ngrisim shumë më. Megjithatë ka pasur raste për cilat është raportuar që gjykatat në kohë rekorde i kanë proceduar disa raste. Unë ende mendoj se gjykata ka mungesë të madhe të gjyqtarëve. Sepse në gjykat nuk mundet me caktu gjykimi kur dënë gjyqtari, duhet të plotësojnë shumë kritere, shumë kushte. Kurse ju si prokurori keni prokuror të mjaftueshëm, ndoshta si janë të profilizuar ata, keni për sektor të ndryshëm, themi për shëndetësinë prokuror, cilët janë specializuar për shumë pyetje shumë e mirë që mund ka mundu ka herë. Numri prokurorëve të na ka qenë 60, meqenëse se ne jemi prokuroria karrierës, njerëzit shkojnë ngritën karrierë, na kemi me tashme 50 prokurorë plus 6 prokurorë që janë pranuar tani 3 kanë filluar javën ashme ose 2 javë të ashme. Ne kemi nevojë për numër të 70 prokurorëve, sepse kemi analizuar arjen e landëve, hapësinën që ne mbulojmë, kryeqytetin e Prishtinës, gjitha institucionet shtetërore. Prandaj kam venduar se për me profilizu prokurorët, siç e kemi një set për krime ekonomike dhe korrupsion, që unë muj me shujt që i profilizum, kisha pas dëshirë mu profilizu prokurorë edhe në dhënë familje, edhe në grabitje, edhe në krime kibernetike, edhe në krime. Pse nuk po ndodh kjo? Nuk ndodh me qenë se nuk mjafton numri i prokurorëve dhe numri i landëve që vinë vazhdimisht. Prandaj, unë kisha menduar se po të rritet numri i prokurorëve dhe i bashkëpunëtorëve, që tani kemi 16, mendoj që duhet të bëhen aq sa janë prokurorë, mendoj se kjo nuk kishte me qenë problem. Pse nuk ka numër të mjaftueshëm pa të pas lajme më herët që do të shtohet numri si gjykatësve si prokurorëve? Nuk është punë e jame, po mendoj që një zyre prokurori duhet të ketë edhe bashkëpunëtor profesional edhe zyrtar gjyqtar. Domthonë zyrja duhet të jetë komplet vetëm kur janë 3 persona. Se nuk hap një konkurs për të marrë më tepër. Po nuk hap se varet për nesh. Na mund veç me dhon kërkesa, kurse po kujt nga kush varet? Janë do thotë ka të bëjë me paga, po nuk ka buxhet të mjaftueshëm për t'i paguar ata. Unë besoj 2 ministri duhet të implikohen për me lejuar një vend pune të prokurorisë. Që do thotë të japin miratimin që të paguhet 1 ose 2 ose 5 ose 17. Unë mendoj që duhet keni bërë kërkesë ju? Po kjo kërkesë e vazhdueshme që numri prokurorëve të jetë diku në pavarësisht 70 dhe për aq numër të jetë numri. Dhe nuk keni marrë ndonjë përgjigje rreth kësaj kërkese? Qëndrimi prokurorisë tonë, prokurorisë shtetit ka qenë që o aprovu ky propozim, mirë po tani pritet ajo kushtet e mira materiale kur mundet sistemi prokurorial ose ministria që mbulon me shpenzime. Të flasim ndoshta për ndonjë rast të veçantë, biseduam më herët çështjen e parashkrimit dhe vonesave, një rast mjaft i rëndë që ndodhi në Prishtinë dje, një vrasje e trefisht, u raportua që në vitin 2017 ka pasur një kallëzim penal nga policia, cilin e ka dërguar në prokurori, por nuk patëm informata dje se çfarë ka ndodhur, është proceduar ai kallëzim penal dhe ku ka përfunduar. Fatikisht ka ndodhur një tragjedi familjare, edhe një rast penal. Se domethënë më shumë mund me quajt një tragjedi në një familje, ku kanë humbur jetën 3 persona, 2 persona dhe vrasësi që e ka ekzekutuar edhe vetveten. Aty kemi qenë vendngjarës, kom shkuar dhe kom ndihmu kolegun tem, prokurorin kujdestar Armend Hamitin, situata ka qenë shumë e rëndë. Tani ju interesant, mos ky person ka pas
edhe të kaluar me kriminale, sa i përket po kësaj natyre të natës, ne kemi gjetë se 2017 në prokurori ka qenë i kallëzim penal për dhunë familje ose më mirë kanose mes këtyre dy bashkëshortëve dhe ajo ka përfunduar me ngrihtjen e akuzës nga ana e prokurorisë me 11-12-2017. Lënda është në gjykatë. Do të thotë njëjtin vit që është bërë kallëzimi penal, njëjtin vit prokuroria e ka dërguar në gjykatë. Të dhuna në familje ne tani jemi mësuar që duhet të ketë shumë kujdes dhe ne të veprojmë më shpejt sepse janë të implikuar persona. A keni ndonjë informatë se si ka përfunduar në gjykatë ky rast? Nuk kem se si ka përfunduar akoma. Nuk ka, do të thotë ka 2 vjet. Ka humbur atë mundësinë e zgjedhjes së këtij rasti sepse edhe personi që është akuzuar nuk ka shtuar. Do të thotë rasti marrja masave ndaj personit i cili ka kryer këtë ka vonuar. Vazhdimisht i lës kolegët e mi prokuror që rastet do familjet të trajtojnë me tona profiljet mundshme që mos ketë pasojë më tutje. Mirë, po edhe prokuror nuk mund me ditë armën që do ndodh, por duhet të keni kujdes sa më shumë të marrin masa që të mobilizojnë. Po megjithatë e njëjta gjë duhet të ndodhë edhe në gjykatë, apo ju si prokurori mund të... Na jemi të lidhur me gjykatë. Gjykata jep verdiktin final, domthonë, ajo jep atë dëshkimin. Po në këtë rast ka vonuar në dëshkimi. Zakonisht dhuna në familje ka dhe reagime të personave që kanë pas dhunë, sepse baza ekonomike ka bërë që nuk janë të gjithë njerëzit pavarur, prandaj meqenëse se zakonisht viktima paraqitet edhe një herë me dhënë shans kryesit veprës penale sepse thirrën familje, thirrën fëmijë dhe të tjera. Do të thotë nuk keni informata se si ka përfunduar në gjykatë ky rast. Ne kemi marrë urgjent edhe me kështu sa kemi në rast për personin në fjalë. Ne kemi pasur një rast që nuk ka kry, do më pej prokurorisë kry, po prit më kry edhe për gjykatës. Me që ju kemi këtu dhe ka pasur dhe raste tjera cilat e kanë trënditur këtu opinionin, kohë më parë ka qenë ai i Drenasit, keq përdorimi një vajze të re, kemi informata që ka të dyshuar të tjerë të implikuar cilët ju i keni intervistuar, mund të na jepni ndoshta ndonjë informata, rikthejmë pak. Sa i përket këtij rasti shumë pak mund me fol, rasti është përfundim e sipër, është prokurori Roan Saliu, një prokuror që e ka punuar rastin mendoj mirë shumë, dhe si duket do ta presim edhe finalizimin e këtij rasti të prokurorit fjalë. Ka pasur të dyshuar të tjerë cilët janë intervistuar? Sipas prokurorit rastit ka pas mirë, po prokurori është ai që ka me marrë vendimin përfundimtar, a me akuzuar dikon tjetër, a vetëm këta person. Do të thotë për këta dy tashmë ka? 4 duket. 4. Duket se 4, kurse për tjetër tash prokurori bazë prova, se prova duhet të orientojnë ty në ngritjen e akuzës, ose jo. Rregull, zoti Imer Beka, faleminderit shumë që ishit sot pjesë e programit tonë për të diskutuar gjitha këto çështje natyrisht për prokurorinë themelore. Na kemi mundësinë edhe na me treguar se punojmë vazhdimisht. Faleminderit shumë.